Thirrjet për një ndërhyrje ushtarake në Libi janë shtuar ndërsa mbështetësit e Gaddafit kanë bombarduar zonat që kontrollohen nga rebelët. Presidenti amerikan Obama dhe kryeministri britanik Cameron theksuan se vendosja e një zone të ndalimit të fluturimeve në Libi është ndër masat që po studiohen nga dy vendet dhe aleatët e tyre. Ata kanë rënë dakord për vëzhgimin, asistencën humanitare, vendosjen e embargos me armët dhe një zonë të ndalimit të fluturimeve, thuhet në një deklaratë shtëpisë së bardhë. Por në një intervistë për Sky News, sekretarja amerikane e shtetit Hillary Clinton konfirmoi se çdo vendim për zonën e ndalimit të fluturimeve nuk duhet të merret nga Washingtoni, por nga Kombet e Bashkuara. Është shumë e rëndësishme që kjo lëvizje të mos diktohet nga Shtetet e Bashkuara, por kërkesa të vijë nga populli libian, tha Clinton. Në Kombet e Bashkuara, Britania dhe Franca janë duke punuar në hartimin e një projekt rezolute të Këshillit të Sigurimit rreth zonës së ndalim fluturimit mbi Libin. Diplomatët thonë se asnjë gjë zyrtare nuk është shpërndarë ende dhe bisedimet po zhvillohen me dyert të mbyllura. Rezoluta që kërkon krijimin e një zone ndalim fluturimi, ku disa lloje mjetesh ajrore kryesisht ushtarake ndalohen të fluturojnë, mund të ketë probleme që të arrihet brenda Këshillit të Sigurimit prej 15 anëtarësh. Ndërkohë, kolonel Gaddafi mbajti një fjalim në televizionin libian, duke etiketuar rebelët dhe liderët e opozitës tradhtar. Në një takim me mbështetësit e vet, ai deklaroi se kryengritësve u është bërë lavazh truri nga njerëzit e Al-Kaedës.